Për çfarë e keni kërkuar zoti Spao? Për procedurë. Po dakord, përmbajuni procedurës. Nuk ka replikse, nuk ju përmendi zoti Peleshi që e keni ngritur dorën gjithë. Jo. Modeli ju nuk jeni modeli, foli në parim. Zoti Spau i kishte kërkuar më parë për procedurë, do i lutesha shumë, Zonja, duke i uruar ditëlindjen sot, do i lutesha shumë të respektonte procedurën. Gëzuar zoti Spau, edhe 100. Faleminderit. Zonja kryetare, unë nuk do të merrem me incidentin e mbrëmshëm se e kuptoj që majorancën e ka lënë nervat. Faleminderit. Dhe kur të lënë nervat, kaplon frika, dhe frikën nuk mund ta komandosh dot kur e ndjen që ke bërë faj. Dhe kjo vlen radh parë për Edi Ramën, i cili e tregon hapur që nuk vjen në komision së bashku me Vilmanushin, sepse ka frikë nga ato që do të pyetet, nga ato që do i dalin. Edhe nuk do të pyesim ndonjë sekret madh. Do t'i themi përse Vilmanushi, përse i ke dhënë koncesionin, kur ka investuar 3.5 milion euro, dhe i ke dhënë një koncesion për 130 milion euro. Përse kjo zëmërgjërësi? Zotë Spau, procedurën e lutem të kalojmë në rendin e ditës. Për procedurës nuk vjen komision. Përse i ke paguar 550.000 analizat pa kryra, me vlerë 9 milion euro? Ose përse i ke dhënë Ili Rapajt një koncesion dhe shokve, një koncesion për 6 milion euro investim dhe ka marrë një biznes për 120 milion euro? Përse kjo zëmërgjërësi? Pse mos i bënim vetë me parat e shtetit? Ose përse i ke falur që të dyve, edhe Vilmës, edhe Ilirit, 16 milion euro për të vëshën? Kur në shëndetësi është regjimi zero të vëshën? Ata na faturojnë edhe të vëshën, që se kam paguar. Zoti Spau, ju lutem. Ose përse umbro Stalçinit, për tani. Stalçinit i ke dhënë 23 milion euro. Nuk dua t'ja ndërpres fjalën në ditën e lindjes. Zoti Spau, ju lutem, por konsulent me gjithë respektin për moshën, përmbajuni procedurës, ta përmbyllim. Zonja kryetare, unë nuk e përdor moshën në debat me ju për treguar sa e re dhe pa eksperiencë jeni. Faleminderit. Faleminderit për komplimentin. Zoti Spau.